Ushtria belgë është përfshirë në një skandal ku sipas mediave vendase bëhet fjalë për përfshirje në trafik armësh dhe droge. Sipas raportimeve të medjave belge, bëhet fjalë për batalionin e 4-t inxhinierik, AMEI Pranhaj në Belgjik, ministri i mbrojtjes Ludivin de Donder dhe kreu i ushtrisë Michel Hoffmann njoftuan të njëjtën se një numër ushtarësh nga ky batalion inxhinierik, një njësi frëngjishtfolse, ku numrohen rreth 600 burra dhe gra, ishin pezulluar nga funksionet e tyre për shkak të fakteve serioze të zbuluara nga hetimet. Po ashtu mësohet se një togë e këtij batalioni, një nën njësi prej rreth 30 vetësh, u shpërbë. Disa anëtarë të batalionit janë gjithashtu nën hetim për trafik armësh dhe krime të lidhura me drogën, dhe nëse akuzat do të vërtetohen, ky skandal e përfshin ushtrinë në trafik armësh me anëtarë të mafjes shqiptare dhe çeçene. Por sikur të mos mjaftonte trafikimi i armëve dhe municioneve, po hetohet përdorimi i drograve të lehta dhe të forta brenda batalionit, në një hetim të veçantë brenda zyrës së prokurorit federal.